Zonja dhe Zotrin, drejt për drejt nga studiot e Syrit Televizion, Dojna Mema dhe Florian Binaj prezantojnë Piranha Show! Gëzuar, çfarë gëzuar? Ua, urime njërë. Faleminderit. Urime. A, faleminderit, faleminderit. Nuk ti do më, unë kam parë njërës me tre veshka, i vetëm me dy shpretka, po një gocë bukur me kaj shumë zemër, s'kisha parë. A? Po se kam zemër të madhe, kam vënë për gjithë, e kam darë në shumë copa, që ti apë se cilit nga një kotë. Këto më abetet kotë e kërë. Në bëk Qa gëzuar më? Gëzuar Halloween më duhe? Halloween, po mirë, gëzuar. Gëzuar dhe atyre që e festojnë si të ishte 111 vjetori pavarësis. Po, nuk e di se si a dalim në shqiptarë, do më thëmë, që ngatrojmë Halloweenin me karnavalet. Por nuk jene një të gjithështë. Si ndryshë. Po, përshërë, po, ku kemi fajnë e shqiptarët? Ne Halloween kemi gjithë vitin, mirë që na vjen një ditë në vit që të festojmë karnavalet. Po, po, i harrum fare këto festat tona që kemi festat tamam pagane shqiptarët. Shumë, dita e gurit, që gjumë e gurë njëri tjetërin. Dita e zjarit, që i ve zjarin njëri tjetërin. Dita hislave. Për këtë s'kemi nevoj fare për festa, e bëjmë gjithësësi. Po këto janë festa cilat është shumë e vështirë t'i komercializosh, se qëfar do i japësh njërzve, qëfar do ushesësh, dalta e që kiqë. Po, ta shiko dhe anën tjetër pozitive, do ishin spitalet plot. Jo, se s'ka krevat, jo, nuk bët. Jemi full për Halloween. Jemi full edhe për krevat. Jemi full për Halloween, jemi full. Olaj, po është muaj gusht. E di për imi full për Halloween. Kërë, për së nëmës për këtë vit, qëndra Halloweenit është bërë spaku. Harrojnë i fantazmë në operas. Fantazma e spakut. Vetëm dërëndësime tona janë bërë pirga të. Po, qa fletë mu, janë bërë aj shumë sa që këta prokurorët e spakut nuk shofin do njëri tjetëri. Kushtë, se gjua i zë, ka që pirgu. Prit, hiqne. E nga thonë njerëzit pasaj, po ju denonconi, nëzirin televizor, po pëse si kapni, nuk duhet i kapim ne, duhet i kapi spaku. Po, ku ka ko spaku të shi për denoncime tonë? Thutëm shumë të shi, po kam prioritetet tjera të dhe. Këto tonët janë këshu, oh, këtët piranja, këtë punë, këtë pasaj tonë. Po pëse lironi ata që kapni? Po nuk i lirojmë ne më zemrë vlajt, i lironë drecia. Gjistësi Flor, produksioni tjetër gjigant është dhe muzikali i inceneratorve. Mora vesh, Broadway, i lutet producentit tonë. E bëqa e kajtë? Fix këshu i të. Në i darë në lakë, omi, o. Jo, po kash të bëjmë dhëmbin, nuk u ajapim. Kash të bëjmë dhëmbin, elefant të bëjmë dhëmbin, nuk u ajapim. Por, vetëm se ka një diçka. Aktorët kryesor të inceneratorve, ne paka shumë i dim, kupton? Por, nuk do t'i njëri më dha, nuk do t'i investigoj njëri, ora, kush ka qenë mbrapa tyre? Kush mund t'ket qenë kompozitori, përshu? Kush mund t'ket qenë tekst shkryesi, ha? Po, a nuk ishte i italiani Dubajt? Longinotti senza dormire? Aji, jo. Aji për mund t'gjemra fare mirë mund t'ket qenë edhe kompozitorët e mistershëm. Alberto Preseci dhe Miljad Lopa. Miljad Lopa. Miljad Lopël. Miljad. Qërë e mërë? O, Flor. Po mua, më duhe shumë të dëgjuar këta. Mos kanë konkuruar në i vitë në San Remo edhe si mbaj mënd, mos e s'ka mundësi. Nuk di që në e kënda, il tramonto di sharrë. Ha? A, il tramonto di tufino. Jo, më në sharrë shumë. Gjithësësi, Zoti Prezeci dhe Zoti Lopa në nderuan me prajnin e tyre në Tiranë. Dhe qëfar bëri piranja jonë Kamila? Direkte në sulnë. Bravo, Kamila. Për ti marrë një loj deklarate edhe për aferën e inceneratorve. Qëfar thanë ata? Qërë thanë? Jo, atë që me ndonë ti. Ja, i thanë, më dërgoj një shkrese dhe të thejmë përgjigje. Prapë, shponi që majë. Jo, e ndjekim. I
Inceneratori Tiranës është një nga kontratat më të shtrenjta të partneritetit publik-privat që qeveria ka lidhur me kompani private. 430 milion euro pagesa për një kontrat që zgjat 3 dekada. Ajo bazohet në modelin investim, operim dhe transferim pas 30 viteve të operimit. Për çdo ton të mbetjeve që kemi depozituar për përfituesit e kompanisë koncesionare Integrated Energy BV-SPV, kemi paguar nga taksat tona 29 euro. Që nga fundi vitit 2017, kur kontrata hyri në fuqi dhe deri më sot, nga buxheti i shtetit janë paguar 65.8 milion për depozitimin e mbetjeve dhe 40 milion euro të tjera kanë shkuar nga ndërtuesit për depozitimin e dherave. Edhe pse ka marrë deri më sot 105 milion euro për të dhënë shërbimin e incinerimit, në Tiranë nuk ka incinerator. Kontrata nuk është respektuar, kushtet janë shkelur, por shteti ka paguar para. Sot, këto para që janë dhënë nga taksa paguesit shqiptar, nuk dihet se ku kanë shkuar, sepse në ark dhe llogari bankare nuk janë gjetur shumë të tilla, dhe investimet nuk janë kryer. Duhej që prokuroria e posaçme ta vendoste në sekuestro, që para të mos rridhin në kanalet e errta, por të administrohen nga shteti. Megjithatë, duhet pranuar se edhe pse jemi nën administrim shtetëror, vazhdojmë të paguajmë 29 euro për tonë. Krahas të arrestuarve dhe të shpallurve në kërkim për këtë aferë, dy nga emrat e përfolur janë edhe biznesmeni italian Alberto Prezeci dhe ai shqiptar Miljad Lopa. Madje të dy këta u denoncuan 8 muaj më parë edhe nga ishortaku i Prezecit, i cili u intervistua nga ne. Alberto Prezeci, mio socio, per me era più di un fratello. È stato preso un albanese che ha sempre vissuto in Italia, Miljad Lopa. Senza dirmi niente, il Alberto Prezeci, il mio socio, gli ha fatto aprire al mio autista questa società in Zimbabwe. Il mio autista Lopa non è un manager, sono tutti persone che hanno una gestione manageriale inesistente. Miljad Lopa è solo l'autista. È andato col suo furgoncino a consegnare ai clienti i panettoni. Ma chi è veramente il nome che serve perché se deve andare in prigione qualcuno va lui, no? Miljad Lopa è uno dei tanti prestanome che lavorano nell'ambito commerciale di questa società che ha creato non solo Prezeci, anche altra gente. Secondo te Alberto Prezeci è il vero capo dell'inceneritore? È il capo dell'inceneritore. È lui il padrone dell'inceneritore? È lui il padrone dell'inceneritore, certo, se no non lo farebbe. Lui o è il padrone o non è niente. È ovvio, è lui il padrone. Me njëherë pas kësaj interviste, Prezeci bëri kallëzim ndaj piranjeve, çështje që u pushua nga gjykata. Ndërsa Zoti Lopa na shkruajti disa herë duke kërkuar që të intervistojnë nga ne. Në realitet, numri nuk erdhi kur. Akuzat e Longinotit mbeten të pafaktuara, përsa ko asnjë prokuror i SPAK-ut nuk merr mundimin që ta thërrasë në cilësinë e dëshmitarit. Ndërkohë, deklarimet e Prezecit në SPAK janë bërë publike. Bazuar në këto deklarime që kanë rrjedhur nga SPAK në media, duket se biznesmeni italian nuk një asnjëri, saqë nuk di as e kush e pas ka regjistruar si ortak. Dhe sërish bazuar në këtë informacion, as vetë SPAK nuk duket se ka qenë aq kureshtar për të kuptuar se nga ka mbir Prezeci në këtë aferë. Gjithashtu, në dëshminë e dhënë, ai ka deklaruar se ishte ortak i fjetur i inceneratorit të Tiranës dhe do të bëjë aktiv vetëm pasi të investonte së bashku me kompaninë zviceriane iCare shumën prej 100 milion eurosh. Po çfarë është një ortak i fjetur? Bëhet fjalë për një individ që bën një marrëveshje premtimi se do të jap një vlerë investimi dhe në atë moment do të bëhet pronar i një pjese të aksioneve në kompani. Deri në momentin që ai nuk i ka gjetur këto para, kontrata që ka në dorë është thjesht një premtim dhe nuk ka asnjë vlerë. Por edhe pse Prezeci e ka deklaruar këtë përpara hetuesve, në dokumentat e qendrës kombëtare të biznesit, ai rezulton si ortak i kompanisë inceneratorit të Tiranës Integrated Energy BV-SPV. A e ka gënjur SPAK-un Prezeci? Por çfarë riktheu atë në Tiranë? Përderisa shkoi në zyrat e agjencisë së administrimit të aseteve të sekuestruara, mund të supozohet që do të deklaronte shumën prej 100 milion dhe do të zgjohej nga ortaki i fjetur që ishte. Çudia në këtë histori është se kur çdo gjë ishte në rregull dhe askush nuk e kontestonte kontratën e inceneratorit të Tiranës dhe investimi në këtë objekt ishte vërtet një goditje në shenjë, Prezeci nuk paska dashur të rrezikonte 100 milion euro për të bërë pronar i një koncesioni me vlerë 430 milion euro. Ndërsa sot që inceneratori është sekuestruar nga SPAK dhe 100 milion euro mund t'i humbasë të përfundojë në buxhetin e shtetit shqiptar, Prezeci po i lutet autoriteteve që t'i sjellë. Dhe mos harojmë se ka një rrezik serioz që inceneratori i Tiranës të sekuestrohet definitivisht nga shteti. A duhet i besojmë sinqeritetit të Prezecit?
apo të dyshojmë se ka një garanton nga pas që jep siguri se 100 milion euro janë të sigurta? Sono Camila Piranha. Posso fare una domanda? Perché, signor Presidente, ci siete tornati per riavere l'inceneratore di Tirana per un'altra volta sotto amministrazione? Voi avete informazione che Claudian Zoto è stato condannato in Albania per inceneratore di Fier? Mi dà una risposta, per favore. Conoscete il signor Mirel Mertiri? Igmo idiote, igmo idiote. Më fal? Vazhdot lutem, hap rrugën, na keni falenderu, me lajme të rema. Lajme të rema, na fin për gjigja të rejo. Buongiorno, grazie. Mi rispondi. Zoti Lopa, asë më qëtë dhe idiote, për qëpar keni ardhur sot në agjensi? Qëpar lidi e keni me Klodianin dhe me Zoti Mertiri? Lutem, të një përgjigja. Për qëpar ndodheni sot në agjensi? A keni diçka për të thënë përveç fyrive? A do më këthe një përgjigja? Së lidi e keni ju me korupcionin më të madh të ndodhë ndo njëherë në Shqipëri? Na jep një përgjigja. Ju lutem, Zoti Lopa, më këthe një përgjigja. Nuk ka asë një përgjigja nga na juaj? Se pak më parë përflisin shumë shkathët. Pa për orta ku në të e qëfar dë thoni. Keni dy gjë për të në për orta ku në të e? Zoti Lopa? Haj kontrato Klodia Zoto, Mirel Mertiri? Qëpar lidi keni ju me korupcionin më të madhë në dhëllë Shqipëri? Jeshtë të trovar në taksi. Koza mi digjit dhe le akuzet del tuo ex socio Longinov. Trovo per piacere un taxi. Taksi. Ah, flisni, flisni italisht tani, se pak më parë flisni shqip. Kome preferisht? Do ne gjeni taksi, në bëni këtë ndërt pak ti. Bëjmë shumë dere në juve, në që sa në bëni ndërin të këtheni një përgjigja. Zoti Lopa, cili është roli juar në skandalin e inceneratorve? Mi rispondi. Zoti Lopa? No, gradishu në kafe. Come conosci Claudian Zoto? Ma per caso avete trovato i 100 milioni di euro? Çfarë keni për të thënë? A keni një përgjigje të parë që t'i lënë të kryeni detyrën tuaj, më së miri? Zoti Lopa, ju na keni shkruar që keni dëshirë të flisni me ne. Tani pse refuzoni të përgjigjeni? Prindjem. Keni ndonjë përgjigje? Hai contattato ultimamente con i tuoi soci in affare? A s'ki përgjigje për disa pyetje që në realitet duhet ishin lënda e parë për spakun, që si gjithmonë në të tilla raste nuk na zgjenin. Wow. Nuk di. Sa i pa edukat, shumë i pa edukat zoti Lopa. Shumë, por fatmirësisht Samir Kamila, bravo që nuk i gjetë taksi, sepse për ndryshe do të kishin thënë që Kamila është si quhet bashkëpunëtore në krim në këtë dosje. Kalem ndryshojmë komplet. Do ndryshojmë komplet tem fakt edhe do të ndalemi tek një ngjarje shumë e rëndë, një ngjarje e cila realisht ka bërë të tunden themelet të kësaj Shqipërisë sonë të vogël. Flasim për përdhunimin e Vlorës. Është një ngjarje që na ka rënqetur të gjithëve. Dhe në ka bërë të mendojmë, ore këto institucionet cilat paguën e taksat tona, a punojnë, a e bëjmë punën, sepse rastet e tila fatkesisht vetëm përshtohen. Në fakt, kur ndodhin raste kaq fatkeqe, shpesher, gazetarët janë aty, edhe duke mos e respektuar heshtjen e viktimës apo situatën delikate, duke kërkuar të dinë diçka, të dinë më shumë dhe duke u treguar her pas herë dhe agresiv. Por kjo gjë nuk ka ndodhur kurrë tek Piranja dhe aq më tepër me Ledionën, e cila ka shkuar të takoj vajzën, dhe vajza e ka pritur pa tjetër, sëpse ka nga ta gazetarë që bëjnë aq mirë punën e tyre dhe din të jenë delikat në gjithë pyetje që bëjnë. Kështu që letë ndjekim rëfimin e plot për herë të parë të vajzës e përdhunuar në Vlorë. Ku je zgjuar? Unë jam zgjuar dje në mëngjes, kur e kam parë vetë kam qenë në spital. Ndërkohë ti je përdhunuar atë natë nga këta persona? Unë atë natë jam përdhunuar nga këta persona. Historia e 26 vjeçare së përdhunuar nga tre të rinë në qytetin e Vlorës u kthye në kryelajmin e kësaj jave. Jo vetëm përgjesin prej burracakësh ndaj një vajze të pambrojtur, por edhe tentativen e familjarve për ta fshehur të vërtetën e këtij krimi. Por çfarë ka ndodhur atë natë me vajzën, e cila kishte dalë për të kaluar një natë të qetë me të dashurin e saj dhe kishte përfunduar padyshim në një dhomë hoteli në Vlorë?
E vërtet është kjo. Më ka marrë në telefon, më ka thënë që do dalim do hami darkë ose do pim diçka, do rrim bashkë, vetëm Oltionin. Më kanë ardhur, më kanë marrë tek rrotullimin e sketën e Neptunit, themi ne. Atje ka ardhur Oltiani, më ka marrë. Çfarë lidhje kishte ti me Oltianin? Me Oltiani kam lidhjen. Vajza ka patur një raport 2 vjeçar me atë që e konsideronte si të dashurin e saj. Pra, në dukje, një lidhje konsoliduar dhe relativisht e gjatë në kohë. Kemi shkuar në fillim tek lokalet e Barakuda. Në Zvërnec, pa matur në Zvërnec. Kur kemi shkuar atje, jemi ulur të dy, kemi pirë diçka, ka zgjatur 20 minuta, 30 minuta, kemi filluar me të pirë, pasaj më mbas, ka thënë që do thirrë një shokun tim. I kam thënë që do ngrihemi, do ikim, jo do rrim edhe pak. Në momentin që më ka thënë do rrim edhe pak, më ka thënë pi edhe këtë godën e fundit, më ka thënë edhe do largohemi të ikim. Të marrim të çerit te vendi ku të mora. Kur kam më ka thënë godën me alkol për të pirë, mbaj mend që kanë të shokët Altianit. Si quhen? Gentiani edhe Albioni. Kemi ndonjë 2 minuta, 3 minuta. Në pas 2 minuta si kam pirë godë me alkohol, që ai më ka dhënë godë me alkohol, edhe më pas unë nuk mbaj më mend se çfarë ka ndodhur. Sipas dëshmisë së saj, duket se grupi djemve më përpara i kanë dhënë të pi dhe më pas e kanë droguar. Dhe ky ka qenë vetëm fillimi i tmerrit për 26 vjeçaren. Këtë e përforcon edhe mjeku Edmond Breshani, shefi i reanimacionit në spitalin e Vlorës. Në momentin që ka pacientin ka mbritur në fazën e vjeçës, ka qenë në gjendje komatoze. Duke parë gjendjen klinike të pacientit, më njëherë kemi transferuar në departamentin e reanimacionit dhe aty kemi filluar veprimet tona reanimatore. Dhe preparatet antidot për mendimin për një overdosë që u mendoj që në momentet e para. Për ta kuptuar atë që sapo tham, shikoni me vëmendje këtë video në saj në shkallët e hotelit ku është abuzuar. Vajza është e pavetëdijshme. Ajo thuaj se merret në krah nga njëri prej djemve. Pak çaste më vonë, nga një tjetër kamera, ajo shihet teksa shtrin në shkallë, tërhiqet nga këmbët duke u përplasur koka tek shkallët. Pas pak, në pamje shfaqet i njëjti person. Është Albiceno, njëri nga të arrestuarit me akuzën e përdhunimit. Në moment që jam zgjuar në spital, kam dhënë akoma, unë mbaj mend se ka ardhur mamaja e Albit. Më ka folur, kam qenë në gjumë. Jam zgjuar një moment, kështu e kam parë. Më njoh, më ka thënë, jo nuk të njoh. Unë jam mamaja e Albit, më ka thënë. Një vajzë e cila është dërguar në spital e droguar dhe me dyshime se është përdhunuar, në momentin që hap syt në reanimacionin e spitalit, gjen pranë saj jo prindrit apo vllajin, por nënën e përdhunuesit. E cila e pyet? E një Albi, po e një. Albi e shoku Oltit. Po, më ka thënë që ti ke bërë një denonci për Oltin dhe Albin dhe Gentiani që janë brënda sot. Po, ti do dalësh nga ky spital, më tha, sepse ke bërë një denoncim të rrem. Ti jo nuk është as pak denoncim i rrem. Se nuk ka qenë vajtje me dëshirë në ana ime me ata persona. Edhe më ka thënë që do kesh probleme më pas. Unë të them që i qi denoncimin Albit, ka i të them, thasë unë, Albi ka një vajzë 7 muajshë në shtëpi, më ka thënë, fjalën e fundit që ka ikur ka thënë hiqi denoncimin Albit, sepse do dalësh nga spitali. Ti e prikë do të bëj diçka? Po, Albioni është në burg. Një ditë po një ditë do dalë. Pastaj ai ka dhe shok mbrapa. E ka thënë mamaja Albionit? Po, ka thënë mamaja Albionit, sepse ai ka dhe shok të tjerë mbrapa, ka dhe njërës mbrapa. Nuk mund të shpëtosh asnjë moment, asnjë hap në tutje. Po qofë se ti nuk dhe ajqesh deklaratën ati, denoncim, po. Të ka përmendur edhe ku jeton ti apo familje? Më ka përmendur, ti jeton filan vënd, i e ka i vjeqe, i e ka shu, i e shu, i dinte që të gjitha. Çfarë ka pasur të veshë mamaja e Albionit? Mamaja e Albionit të veshë ka pasur një palë gjinkës e gri, një brut në gjyre kësi kafe dhe një gjibokës gri gjinkës. Edhe një çantë të vogël gri, nuk shumë në dorë. A je vendishme që të ka ardhur dhe të ka thënë këto? Po, jam shumë e vendishme. E kam fiksuar këtë gjithë, më ka thënë plot gojën e saj, më ka thënë që jam mamaja Albionit. Por presionet duket se nuk janë dalur këtu. Vajza në krevatin e reanimacionit dhe ende e pamundur për të lënë spitalin, detyrohet të presë një tjetër vizitë pa dëshiruar. Më pas më ka ardhur dhe shoku Oltiani. Prapë edhe ai më ka bërë presion për Oltin, më ka thënë të heqësh denoncimin Oltit. A i ke thënë që çfarë ka ndodhur me ty dhe ndaj e ke bërë këtë denoncim? Po, i kam thënë. Cila ka qenë përgjigje? Ka thënë që ke qenë me Oltianin, edhe mbas Oltianit ke qenë edhe me dy shokët Oltianit, si me Gentianin edhe me Albin. Ke qenë në Finlandvan. Ata më bërë impresion që të është që thua që unë me këta persona kam shku me dëshirën time. Ndërkohë që ti? Ndërkohë që unë nuk kam shku me dëshirën time. Por presionet duket se nuk janë dalur këtu. Vajza në krevatin e reanimacionit dhe ende pamundur për të lënë spitalin, detyrohet të presë një tjetër vizitë të padëshiruar. Pavarësisht më dyshjes dhe frikës nga persona që e kërcënojnë, kjo vajzë duket e vendosur që t'i shkojë deri në fund kësaj betaje, më e rëndësishmja e jetës së saj. Unë atë natë jam përdhunuar nga këta persona, edhe dua që të bëj përgjegjësi për këtë gjë që më kanë bërë. Unë jam e pafajshme, çdo gjë ka ndodhur pa dëshirën time.
Çfarë do të bëhet me ty tani? Nuk e di, ndihem shumë e kërcënuar. E ke marrë mbështetjen e duhur nga policia, nga spitali? Policia më ka ardhur në spital. Nuk i fal këta persona sepse jam me çdo gjë, ma kanë bërë pa dëshirën tim. Është padyshim zemërthyese dhe e dhimbshme që jetojmë në një shoqëri ku e ka kaq shumë të thjeshtë që të fajsoj viktimën, në një shoqëri të prapambetur, me një mentalitet i cili vazhdon godet më të dobtin. E në gjithë këtë zhurmë të madhe, ka vajza, si ajo që sa po ndoqët, që ne kemi fatin e madh ta kemi në studio, dhe t'i japim një përqafim të ngrohtë nga afër, e cila lufton me gjitha këto paragjykime dhe i shkon deri në fund të drejtës të saj. Mirë se erdhe. E para njerë, si unë edhe Flori, pa dyshim, ajo që duam të themi është që jemi krenarë për ty. Për faktin që po i shkon deri në fund, për faktin që je sot tu, për faktin që një vajzë ka që fort, dhe për faktin që po lufton edhe në emër të atyre vajzave tjera, të cilat gjenden në po të njëtën situacit ty, po ndoshta nuk kanë guxim të denoncojnë. Jam e sigur që po jep zemër edhe atyre. Tu përveç rrjeteve sociale, ku të gjithë mezi presin të ndodhin gjëra të tilla që të ndihen më të mirë në shoqëri, është pjesa tjetër që një pjesë e madhe e shoqërisë tonë përpiqet t'ia heshtë zërin e të vërtetës këtyre ndodhive, ku vajza pa fund janë fatkeqësisht në pozicionin tënd, në të cilën nuk kanë guximin siç shketi, për cilin ne të gjithë si Pirani, gjithë emisionit të mbështet, dhe jemi krah teje, dhe ka çdo vajzë që ka nevojë. Por një nga problemet më dhaja është ky fakti që duhet heshtin, viktima gjithmonë duhet heshtin. Sigur kjo shoqëri do që ta lërë këtë gjë të ndodhi, të vazhdojë të ndodhi. Kjo është drama, një nga dramat më të mëdha. Dhe drama më e frikshme, Flor, është që aty ku ka pushtet, aty ka shumë para, duket sikur justifikohet çdo gjë. Ty bravo të qoftë. Bravo të qoftë që je sot, edhe bravo të qoftë që e thua me zë të lartë nuk do rresh së përsërituri këtë fjalë. Faleminderit shumë. Kam bërë edhe një letër. Ndihem shumë emocionuar, shumë me ashtë, por po letër lexon një. Hajde afërmi. Kam vendosur të dalë sonte këtu, pa fytyrë, për shkak të opinionit të njerëzve, por jo se jam me faj. Çfarë ka ndodhur e kam treguar, aj sa kam qenë e vetëdijshme. Nuk gënjej sepse akoma e kam parasyve çdo gjë. U zgjova në spital dhe nuk pash nënën time, por nënën lidh kujt tjetër. Edhe pse isha e përgjumur, nuk më pyeti se si jam, por më tha të rish çdo gjë që ke thënë. Normal që kam frikë, sepse e di që ata kanë njohje, kanë lekë dhe njohin njerëz. Ndërsa unë vi nga një familje thjeshtë që jeton në fshatë. Por nuk do t'a shkelin kur dinjitetin tim, si që munduan të ma shkelin. Do vazhdoj të them të vërtetën, kokën do t'a mbaj lartë, edhe për ata që më shajnë, edhe për ata që më kërcënojnë. Kur nuk do të ndodh me dëshirë ajo gjë, prandaj do të bërtas për të vërtetën time. Për dënuesit të marrin atë që meritojnë, dhe unë atë që meritojnë. Këto ditë kam marrë me mira mesazhe mbështetjeje nga njerëz që nuk i njoh. Ju falenderoj. Mirë se u rikthyer. Të dashur miq, tani që sezoni pushimeve i plazhit mbaroi dhe më në fund italianët ikën, po pse më në fund mos janë të mirë, janë të lezetshëm. Shumë skish. Gjë do të vëmë parkimi, se thonë italianët, oh, kanë vënë bidoni këtu. Me karar, me karar, çdo gjë. Por tani që ikën të gjithë, më që u zbrazën në plazhet, më në fund mund të flasim lirisht. Çfarë do themi? Për pushimet verore. Promocioni. A, promocioni djetë me yllë, s'kam qatë. Shërbimet? Bazike.
Menaxhimi? Arrogant. Çmimet? Ballit. Tretimi staf? Si sklevrit. Po, ministria. A, ministria... Më dërgon një shkret në base e kthej përgjigje. Okay, for every foreigner who come to Albania, please tag ministra, please. And hashtag Maldivet Europës. Please, do it for us, please. Në gjumë se ishe burë me pantalona, ti beso, u të regove më k***në në të gjithë. Po të ishe burë ti, do rije dhe si arëshe me mua. Gjithmon je k***në. Çdo vit gjatësinë së verës me qindra të rinj nga i gjithë vendi parkojnë në bregdetin e jugut. Shërbim në hotele, recepcion, plazhe private dhe padyshim staf për lokalet e shumta të bregut. Të gjithë me një qëllim të vetëm, që në 3 muaj të nxjerrin sa më shumë të ardhura. Por, jo gjithmonë gjërat shkojnë siç duhet, dhe kjo varet edhe nga raporti me punëdhënësit, që shpesh herë është i vështirë. Aq, sa mund t'i mohoj edhe pagën? Kam punuar te një subjekt në Himar, në Llaman. Kam pasur problematik me pronarët, nuk po m'japin pagesën, më nxjerrin pretendime të pa baza, të pa vërteta. Unë isha kamarier në restorant dhe paga ime ishte 1 milion lek në muaj. Zotria më detyroi 1 milion 600 mijë lek të vjetra. 600 mijë lek e detyroi inspektorati punës timerte, më ka mbetur edhe 1 milion lek. Asnjë rrog, as muajin e parë që kam pëlqen fundimos, as muajin e dytë. Kam për të marrë 1 milion 200. Muajin e parë ka qenë 500 mijë lek të vjetra, ndërsa muajin e dytë lidhet për 700. Këta dy të rinj, ish kamarier të një lokali në Llaman, janë viktima të një padrejtie nga pronari i lokalit ku punonin, i cili për një arsye banale ju ka mbajtur rrogat e 2 muajve të fundit. Ne jemi 4 kamarierë atje, punojmë të gjithë në një llogari, edhe njëna kamarierët e tjerë bëri një gatres me një çështje akullore 2000 lek, 3000 lek të vjetra. Nga 5 që ishim prerë 2. Atë ditë unë i kërkova rrogën menaxherit, edhe tha do ju them një diçka, tha para se të jap rrogën, edhe më nxjerr një video e cila ishte ndodhur këtu nga gatresa që ishte bërë një kamarier tjetër. Ti ke vjedhur, më tha mua. Por që në videon që më tregoi, unë nuk kisha fare, nuk kisha lidhje. Unë jam ai që kam bërë atë gabimin në fund. Është një faturë akullore, po nuk më dha quhesh vjedhje. Ka ndodhur çështje jo vetëm nga unë, edhe nga kolegët e tjerë, gabime me faturat, edhe gjithsesi normalisht i kemi paguar. Kam bërë dhe unë gabime nga gatresa faturash i kam paguar me lekët e mia. Okej, okay, ishte një gabim, po shtive kishin kolegët. Pra, gjithçka për dy akullore me vlerë 400 lekë copa. Djemt janë munduar ta bindin pronarin, por pa rezultat. Ditën e fundit që ika, thash pronarit, për çfarë nuk më jep lekët? Po jo, po ku ta di unë që ti s'ke vjedh. Mi thash, më tregu diçka që e kam bërë që unë t'ul kokën e tiki. Më nxirrte justifikime. Ti thash, më nxirr çka kam bërë, tiki unë pa marr rrogën, qoftë se unë kam bërë diçka. Ti thash, do më japësh lekët? Jo, më tha, mua nuk t'i jap. Pronari ku kemi folur, i kam thënë që ma jep ato që na takon. Kemi punuar me orë zjatme, ka thënë që nuk do merrni as lekë, madje mund të shkoni të denonconi në polici ku do doni. Lekët nuk ja jap. I kam thënë edhe për atë pjesën e faturës që mund ta vlerësosh sa duhet, mund ta paguaj edhe 10 fish, por kjo nuk të jep të drejtën që ta mbash rrogën për 2 muaj. Pas refuzimeve të vazhdueshme nga pronari, dy kamarierët i drejtojnë inspektoratit të punës me shpresë se do të zgjidhej çështja e pagave, por aty përballen me surpriza as pak të këndshme. Inspektorati i punës kishte deklaruar, kishte dërguar me foto një kontratë me 400 mijë lekë në muaj, sepse nga sigurimet shoqërore që më paguan, ai më deklaron pagën minimale. Te kontrata me 1 milion lekë në muaj kanë firmosur, te kontrata që ai jam i sigurt që e ka falsifikuar, nuk kanë firmosur sepse s'është firma ime. Pra, punëdhënësi ka operuar me dy fatura paralele, njërën me 1 milion lekë të vjetra që ja ka vënë përpara kamarierit për ta firmosur dhe tjetrën me 400 mijë lekë të vjetra e ka depozituar në inspektoratin e punës, pasi më përpara është kujdesur të falsifikoj firmën e punëtorit të tij. Kështu të paktën pretendon ky i ri. Por po aq rënd është edhe ajo që i ka ndodhur kamarierit tjetër, i cili kur ka shkuar në inspektoratin e punës, më kanë kthyer përgjigje, ne kemi të vështirë që ta verifikojmë që ti ke punuar aty. Nuk mendoja kurrë që më thonë që isha i pasiguruar. Ato më kam bajtur edhe në të zezë, më thonë i kam dërguar raportet mjekësore dhe karnet e identitetit të menaxherit. Kur kanë ardhur kontrollën fillim ditën e dytë për sigurimin shoqërore, edhe jemi fshehur. Por ajo që ka kaluar tashmë nuk i intereson më këtyre të rinjve. Ata duan vetëm të paguajnë për punën e mundimshme me orë të zgjatura gjatë kësaj vere. Prandaj, me që ka kaluar kohë nga ndarja as pak miqësore me të, rikthehen me shpresën se do ta bëjnë të arsyetoj. Për këtë fillimisht provojnë ta telefonojnë. Pa rezultat, djemve nuk ju mbetet gjë tjetër vetëm të shkojnë te lokali me shpresën se do ta gjejnë atje. Miriam, dilë për jashtë. Dilë për jashtë. Kjo
Po që është pritje miqësore. Kur të kontratë, unë kam firmosur 400.000 lekë në muaj. Po jo, nuk e kam firmosur. Për zotin jo, s'kam firmosur, firmosa 1 milion lekë në muaj kontratë. Me nëse kam firmosur. Për zotin. Po e ke. Ma jep kontratë. Se ka ai zotëri atje, në menaxheri. Nxire. Shumë. Nxire. Ora nxire, 400.000 lekë. Po s'është ti isha për të sqaruar, do të kenë fillim për të sqaruar dhe s'bën ato gjë bash. Ja unë gjithmonë. Unë. Gjithmonë ja. Duket se trajtimi i stafit në këtë lokal është i një niveli me 5 yje. Të ma kemi falsifikuar të ovë? S'kam falsifikuar. Po së firma ime dhe? Sko, anko, ke ti kontrat, që kanë firmosë me ty 1 milion lekë. Ke, asë e kontrat. Ue, po ma onë, se përse ma dhe një po? Gabimi në bëri ky, edhe me përshqive dhe ky ovë, la. Ishte ka tim për të ovë. Për sotin, se erda të anë të shkori. Bërë që bërë, rubën e di, jebi dhani edhe s'ke vën punë në me mua. Gjide rrugën për të vajtur të ankohesh, i ka ankohu, gjukata, polisira. Më të mëllam bimë. Fare, s'ke vën në fare. Si, për kam bisej dhe unë me këtaj që për fare kjo. Qaj, ku të dojsh, kush është kjo? Me në gjerë. Se një fare u të dojnë, fare. Gja gjithë kohës, pronari lokalit mohon çdo gjë. Këtë e bën për shkak të dyshimeve se djemt mund të jenë duke regjistruar. Madje, në një moment, bën një veprim që na zë të gjithëve të papërgatitur. Je shoku i këtij. Edhe ku i gjen? Sa do? Dhe telefonin. Një sekuestrim të tillë të telefonave as në filmat me mafia nuk e kishim parë. Por, për të qenë të sinqert, kjo na ndihmoi sepse tashmë pronari është i bindur se mund të flasë lirisht me dy të rinjtë. Gjodhët rrugën ligjore për të marrë lekët. Në qoftë se ishe burr me pantallona, ti beso u tregove më kurrë të gjithë. Po të ishe burr ti, do rrihe do sqarosh me mua. Kemi punuar ti të nënda, ti e di sa kemi punuar ne. Sa ke punuar? S'ke punuar fare disa ditë. Lekët sot na japësh. Nuk do na japësh kë. Mua një. Çfarë lekët? 1 milion lekë. Ku kam 1 milion lekë? Ti ke marrë lekët. Por nuk kam marrë, vëzë të tri. Po s'vina vlora kotë më të rikëtu. Dhe pas debateve, pas i rezultat. A i ju të regon derën. Ti vajte ligjërisht, edhe unë kam bërë veprimet e mia. Dhe për ty, dhe për të. Shko dhe në gjukata, shko dhe në spak, futi avrabit, shko në vlorë prat. Nga ky takim, nuk arritëm të zgjidhim asgjë. Pronari i përcolli dy të rinjt, madje me arrogancë dhe gjuhë vulgare. Prandaj, kjo na bën që të jemi të kujdesshëm në përballje me të. Un jam Jona, gazetare nga emisioni Piranjat në Suri Televizion. Beso, nuk u sqaruam bashkë. Beso ishte pak më përpara, e kishit mundësinë për t'u sqaruar, jo sot por disa herë. Me çunat nuk kanë mbaruar. O pse nuk janë dhënë lekët deri më tani? Se çunat kanë ikur. Kanë qenë të dy punonjës te ty? Aleksandra e di shumë mirë, vodhi atë ditën e punës, u kap duke vjedhur. Tani ka qenë në punë apo s'ka qenë në punë? Po, ka qenë në punë në të zezë, i pa deklaruar. Ka ardhur në punë një ditë, u kap duke vjedhur dhe iku. Çfarë vodhi? Dorë, një faturë që kanë bënë një gabim. Po, sa kushton akulloria zotri? E di Aleksandri. Sa kushton akulloria Aleksandri? 400 lekë. Ka kërkuar që ta marrë edhe 2 fish, edhe 4 fishet, edhe 10 fish mund ta paguaj. Pse duhet i mbahet 1.200.000? Zotria është paguar. Pavarësisht se është pranë dy ish punonjësve të tij, pronari nuk heziton as pak të gënjej. Por, siç tham, dy djemve nuk ju intereson më asgjë në këtë debat, por vetëm të paguhen për ditët e mundimshme të punës. Më ka mbet 1.000.000 lekë, vëlla. E ke kontratën me 1.000.000 lekët. E ke ti, s'ma dhe. E kujtosh kjo firma? Besos. Beso, jo, jo, është kjo firma? Unë kam, do qikosh kartën identitet. Kur që ka firmosur këtë kontratë? Djali pra. Djali e ka firmosur, po djali thot jo. Djali le të thot që të doj. Edhe një herë tjetër pronari po gënjen. Nuk ka nevoj për një sy për eksperti kaligrafie për të kuptuar diferencën mes dy firmave. Asaj originale në kartën e identitetit dhe asaj të falsifikuar në kontratën e pretenduar. Për 1.000.000 lekë që më ke mbet, unë s'ti fal dot, sepse mi ke marrë pa drejtësisht. Në makinë të flasin. Unë ka të di unë që do më bështi ande mua. Qa do të bëj unë? Po kam friko, vla. Për qa ke friko? Po si dieto, vla. Qa do... Po kam friko unë, vla, jam frika cak të vi unë ashtu. Po telefonin, për shama more. Kë telefon? Unë telefonin. Dhe këtu unë ty. Unë telefonin. Vore, je mirë apo si je mirë? Je shoku i këti, edhe... Ku i gjerë? Qa do? Dhe telefonin. Do të mi apësh lekët apo jo? Ajde dhe flasim. Ajde dhe flasim. Pas kësaj ftese 8 miqësore me beson, biseda është vendosë të kamarjeri tjetër. Në qa muaj ka ardhur Aleksandro që pas ka punuar vetëm një ditë tek juve? Në gusht, përse i është kërkuar fotoja e mjetit e identifikimit në korrik? Nga menaxheri juaj. Është kërkuar? Po, nga Gledisi. Gledisi kush është? Menaxheri juaj, o zotri. Gledisi? Po.
Tek kush? Tek lokali juaj. Tek Glisi, jo, s'është fare të mua. S'është tek juve, a është Gledisi aty? Jo, s'është fare të mua Gledisi. A ishte sot Gledisi aty? Për herë të tretë në pak minuta një tjetër gënjeshtër, sepse menaxheri të cilin ky zotëri pretendon se nuk e njeh, për fatin e tij të keq, ka shkëmbyer mesazhe me të dy djemt që ka përball. Unë këtë çështje më beson e kam zgjidhur. Data 13 ka bërë një derdhje 600 mijë lekë ka bërë me nga inspektorati punës pasi kanë ardhur thotë që un kam bërë denoncimin. Po ti zotrim më detyrosh 1600, pse më odhe 600 mijë lekë? Pse më odhe 1.600.000 në bankë? Se ka të kamore beson. Ue, ka një lekë të kamore. Po pse se nxorë kontratën te inspektorati punës me 1.000.000 lekë që firmosa un? Pse s'ma dhat kopjen e asaj? Bëhet një kontratë, një kopje te Gledisi o zotri. Asnjë kontratë s'ka firmosur beson. Tashmë çështja u bë shumë serioze, sepse pronari po mohon dhe ato çfarë tha në nisje të bisedës. Sipas ti, nuk ka asnjë kontratë të firmosur, por le ta pyesim edhe një herë. Mbase kësaj radhe do reflektoj. Do i marrin çunat lekët apo jo? Të vi un ti paguaj ato 3 akullore dhe jepu lekët këtyre djemve. Kush është ato 3 akullore? Ata nuk kanë ardhur të sqarojnë. Më përpara erdhën me tendencë. Pse s'na i jep lekët tona? Pse s'na i bën kështu? Pse s'na i bën kështu? Po, pra është lek 100, 100, 200, 200. Pse s'ua jep u zotri? Po nga e diti që s'do ja japun kur ata s'janë sqaruar asnjëherë me mua. Unë s'kam ndonjë inat. Ti e ke me inat. Pse më fole ashtu pas e kus ke inat? Ore ti, vari. Çe ishte ajo? Ashtu jam unë vari ashtu? Ore beso. Po jo, po ti e bëre veten kështu beso se bëra unë. E bëri veten ta ofendosh. Jo, se e kam ofenduar. Se ke ofenduar. Ti beso, u tregove më k***a të gjitha. Po të ishe burr ti, do rrije do sqarosha me mua. Do sqaroj me çunat. Po ti sjellun çunat tani për të sqaruar. Po po. Unë çunat po duan futun në makinë, sqaroj me çunat. Jo, makinë ata se i kam sjellun këtu sot. Pasi ka gënjur për herë të katërt e të pestë, pronari largohet duke i ftuar djemt për sqarim. Beso, po duash sqarojmë. Dhe ne nuk ja prishëm, por u rikthyem bashkë me ta tek lokali. Ku djemt u ulën bashkë me ish pronarin që më në fund bindet të paguaj rrogat e mohuara deri në atë moment. E mora të gjithë shumën, faleminderit shumë. Faleminderit. Jeni më të mirët, rrofshi, faleminderit. Jeni më të mirët. Alo? Do vish të falenderojmë çunat të paktën për shumën që morën? Nuk ka nevojë për falenderim, faleminderit. Po e mira do ishte ti kishte marrë që më parë, por megjithatë në rregull. Ju sjellova me çunat, nuk është nevojë të flasim bashkë. Në rregull. Faleminderit. Gjithë të mirat. Dashur miq, momenti më i shumë pritur i javës erdhi! Erdhi! Është këtu. Hapë çik derdhi. Është bërë nami, mo nami. Nami në përjetë sociale, me zi po prisim serin e dytë të serialit më të ri që kemi publikuar gjatë javës së kaluar, Historia e shantazhuesit. Po të më shosh, e disi jam kokra, kokra. Ashtu dhe në ashtu, me zi po pres ditën, kujtojna, që TikTok-u, Facebook-u, Instagram-i, gjithë të rrjetë sociale, ta kenë opcionin që ai që të shan, t'i dali ku banon, ku jeton, ku punon, dhe shef t'i masaj. A ty fillon një bot më e mirë. Po pse, po që janë ato? Patronazhista janë ato? Jo, po. Jo, unë kam përshtypjen që momentin që do ndodh kjo, dhe unë uroj vërtet ndodh, të gjitha luanët e tastierës, do të kthehen në minë, do zhduka, sa ne po na bure fytyrë emër. Flasim më, nuk flasim më. Dhe ne do të ndjekim sërish vazhdimin e historisë së shantazhit. Të lutem, a thuaj si vazhdon. Më që një shkresë dhe të thej përgjë pas 10 ditësh. Të shkojnë? Jo, jo, jo. Të lukën? Mirë, mund të them vetëm kash. Fundi nuk është i lumtur. Mos. Ju treguam një javë më parë se si një grua e re po shantazhoi me foto nga një manjak që kërkonte favore seksuale nga ajo, pavarësisht se nuk e njihte dhe nuk e kishte takuar asnjëherë. Jam një gocë 23 vjeçë dhe e martuar dhe jetoj në Itali. Kam pasur këtë profil Instagrami që kam tani publik dhe dikush më ka marrë fotot që kam postuar dhe po më përdor imazhin tim në një profil fake në programin TikTok. Personi në fjalë insiston që do t'i fshi ta foto dhe këta video dhe kërkon që t'i dërgoj video dhe fotot e tjera intime. I lutem shumë, kam shumë nevojë për ju, brenda mundësive të jepni një zgjidhje, ta gjejmë këtë personin dhe të më shihe fotot, i lutem.
kuptuam që kemi të bëjmë me rastin tipik të një shantazhuese nga të shumtë që janë çdo ditë prezente në rrjetet sociale. Me mënyra thuajse të njëjta, ata kërkojnë të përfitojnë nga femra duke i vënë në presion me foto dhe video të përvetësuara nga profilet e tyre personale. Nisur nga Sesimi gruas së re, që është nëna një fëmije të vogël, e kontaktuam më njëherë për të kuptuar më mirë arsyet e këtyre shantazheve. Ka një person që sipas saj ishte fare i panjohur. Që në nisje të bisedës, vumre diçka. Profili falso me emri dhe fotot e saj, i cili administrohe nga shantazhuesi, kishte marrë me njëherë një numër të madh shikimesh. Kjo nisur edhe nga tekstet ngacmuese që bënte ai duke u hequr si gruaja e re. Dhe pasi e kishte bërë viral profilin e ri me fotot e vajzës, ai e ka kontaktuar vetë duke pretenduar se dikush po përdorte imazhin e saj. Pra, manjaku po hiqej si hero, kur në fakt personi që donte ta dëmtonte 23 vjeçare ishte ai vetë. Dhe kur vajza kërkon të flasë me të, ai refuzon më njëherë. Kjo nuk zgjat shumë dhe manjaku del nga roli i heroit, duke zbuluar qëllimin e vërtet që ka ndaj vajzës. Që lexuam nuk lën shumë vend për të kuptuar nivelin e psikopatisë të këtij individi. Prandaj menduam se duhet ndërhyrë sa më shpejt për t'i dhënë fund kësaj maskarade me jetën e një gruaje, e cila nuk kishte asnjë lidhje me këtë pervers të panjohur nga ne. Por më përpara duhet të hyrim në rrjetet sociale të gruas, e cila nga ana e saj nuk hezitoi të na jepte aksesin. Dhe nga ky moment, lojën e nisur nga ai, do ta drejtonim ne. Kemi komunikuar për ditët e tëra me të. Më në fund, manjaku ka planuar të na jap një numër telefoni. Pasi e kemi porositur vajzën që t'jetë shumë e kujdesshme, ajo do të bënte telefonatën e parë me shantazhuesin enigmatik. Më pëlqej vetëm ka fotot, sinqerisht, trupin e gjerë super, ty trup gjithë. Rrëp shpijem ke pëlqej si fejmë asë një farë që ka ma bejnë farë nga i për kokë time. Në ke dalë të sugjerimet një disa herë edhe sësisht tashtë dollë se që një brejta më s'kam një shumë përbashkët. I kishë për plikë, shikova më s'kam një rëpë njëftë në spim gjaj, jo. Së pas asë një person se s'një fshaj, të ashtë një shkuje, më fiksove rëpë shpije. Grua janë ndërhyn duke i kujtuar se ka një penjime të tjera në jetë, por aty, manjaku jo vetëm nuk dalet, por ka kërkesat të tjera specifika. Nuk e pesë se unë jam familjare? Në mali bashkë ishë për të familjare. Sa të e moshën me një atë. Dhe më qesh i vitë, dhe më qesh. Dhe fiksu e është mosë. Dhe të thamë drejtë, më ke fiksu një 2-3 fota. Dhe të thamë që më qo për qirë. Falem dhe, të më qo e bra falem dhe. Dhe pas refuzimit kategorik të zonjës, a je bën kërkesën duke shantazhuar në formën më të ullët të mundshme. Po që së në të bani se një vitë për qifë njëse, por kështu të dërim se ke farë për njëse për qifë në njëse, tani po në bane kishë, po të me thamë, po në bane në i... Po në bane kishë, ti është i familjarë, ti për shpo në vetë, apo për të asat të si të dhonë, ku do kondër përgjishëm, të thamë jo, kam pa nga i në ati, normalisht do thëmë kam pas lidi me ta, kështu, ashtu, e normalisht do bëhë dhe ma, kështu, nuk e le vërdi edhe të limu, se në mua, më poptan. Dhe pas këtyre kërcenimeve për një manjaku të sëmur, biseda mes së dyve mbyllet sërish me kërkesën për video dhe me frikën se mos gruaja i bën keq. A do të ishte një vit të mirë kur bushet venia? Vetëm sa pa keqë, mos ta merrem qafë për zotën. Por kur kishim menduar se jemi afruar kaq pra shantazhuesit, gruan e re traktoi nerva dhe shkarkon ndaj tij të gjithë zemërimin e mbledhur për ditë me radhë. Pas gjithë asaj bisede të tendosur, ajo del nga skenari dhe nis një debat të nxehtë me të. Pas këtij debati plot pyetje dhe kërcënime, duke se ishim kthyer edhe një herë në pikën e nisjes, por një asnjë mëng e kishim. Sepse në momentin e bisedës që gruaja kishte bërë më përpara me video, ajo ka arritur të kap një foto të shantazhuesit. Të këti personi do me thanë, dhe tani ishte radha jonë. Kishim numërin e telefonit, rrjetet sociale dhe fytyrën e këti manjaku. Me që me profilin e grua së re ishim djegur përfundimisht, na duhet të provoni me një tjetër femër. E zila kësa radhe ishte njëra prej kolegeve tona. Dhe me që tashmë kishim edhe Instagramin e ti,
i bëjmë një ftesë me shpresën se do të na kontaktoj. Dhe nuk u zgënjyë. Manjaku i dogji të gjitha etapat duke na shkruar më një herë. Sado optimizëm që kishim, mendonim se do të kalon të kohë deri sa të fitonim besimin e ti, por duket se ai nuk ishte shumë kohë për të humbur, pavarësisht dyshimeve. Ore, ti qenë shumë gocë mirë, më mbrazë, por ti qenë gocë artiste, më avelirë, si se fletim duke shumë gocë pozitive, shumë njëri thjesht, shumë njëri qiltë, shumë njëri mirë, sinqerisht, për zotën e malë. Shpeshe disa goza të pa kulturume, të pa ditur, të ofendojnë të shkojnë me adresa fake. Ashtë i djallë fake kishën bezdis, më së është të dereshen, këtë jo, me bezdis shumë adresa falsa, më shkruan disa herë, unë së kuptoj që kërkon nga unë. Shkurt, atë që i bën çdo ditë të tjerëve, ky person e sheh sikur e ka pësuar në kurriz. Dhe më e bukur është se pas disa komunikimeve, ai nisi t'rregoj mikes së re. Domethënë, miqëve të rinj. Historinë që i kishte ndodhur dhe që ne e kishim dokumentuar. Sinqerisht, dhe bëra debata me ti kam për zotën, kota si kisha ne i bësh. Dikush e kishte bezdisin duke TikTok apo diu. Më e këtë numër më të sati njërë, ta mu fëllë me ta kush mund tjetë, thonë me në tritë zonë tjera është. Edhe kja me ndoj se e kam bezdisën e fillit të macaru këtë palidhe, sinqeresht. Në momenti që e mjullë me të bisetën, mjerë dhe një ftesë këto, edhe për ndaj. Problemi e se nuk e ka kuptuar se herën e parë, ashtu edhe të dytën, po komunikon me piranjat. Si do qoftë? Rëndësi ka që po fitojnë besimin e ti. Në qësë është e mundër, pimi ka fë këtë bërë shtina se je këte i tiranë, dorës, lesh, për dësi tish, nuk është probleme, pimi ka fë kur tish ka. Sot akur dorës, nuk është probleme fare, është knajsi të pishmi gotës të mirë kafen, e me njërës të mirë. E kam shumë pesi. Mendojmë se tash me shpunë orës që të arrim të këmanjaku, pra ndaj i japim gati shmëri për takimin. Ju mendoni se unë bëllë këtu? Jo, sepse duke i ditu se çfarë kishte bërë disa ditë më përpara me zonjën që e shantazhonte, trembej se pas kësaj vajze ishte pikërisht viktima e tij e mëparshme. Pa dalim kamerën, nuk ta vë njëri, jam kupton. Tash ngel hatrin, tash më zgjeli. Mund të jesh shumë gocë mirë se vëmë dyshim po ta përsëris miliona herë. E pas këtij hezitimi të parë, na shkruan duke na vënë një kusht. Dhe ne nuk ja prishim as pak, por i dërgojmë të dhënat e kolegës tonë. Tani, do vish ta pim atë kafen? Okej, okay, me që ma qove kartën. A të diku kiringu, ti lije ka makinë e kiringu, a të është të pagimi lije, nuk a thashtë rejtë. Sa të hajti shkat vogin, së më ngëgja dhe do njësim për 10 minuta njësim më. Lire parkingu, se e paguajmë ne, por bën mirë që po ha, se nuk i dijet asë njëherë. Do jetë ditë e gjatë. Ndërsa është rrugës, manjaku nisë mendoj seriosisht për vajzën që do të takoj. Keni pëlqim për mua në e fokusim, në asë keni pëlqim, në ndjen të që kam thua, jam këmë thonë, nuk është në e qa. Shkrej lishë, nuk është problem fare. Kam të shkast të mjë që nuk rejë, dhe me rejë të kam bezdi për zotë me geni një, si thonë jo. Në fakt, edhe ne nuk në gënjeu, erdi në takim. Se po prisni, Lorisën, apo Ledionën nga Piranja? Stes për pres. Stes për pres. Ti e sigurt? Ju duket e drejtë që merrni fotot e vajzave dhe bëni shantazh, më çon foto nudo. Nuk kam dorë. Ishte. Po i kemi të faktuara të gjitha. Ti mendon se kemi ardhur këtu për çfarë ke ardhur këtu? Për çfarë ke ardhur këtu? Absolutisht. Hajde shkojmë tek sa se po të pret në kafe. Da? Tek do shkojmë se po të pret në kafe. Të mërlla. Pa ke folur ti. Po jemi vllaz për asnjë. Ju keni nevojë të vizitoheni dhe ju asigjeroj këtë gjë, ju ndihmojmë edhe ne. Për çfarë ke ardhur këtu? Do bëj një ritimin mërlla. Si quhesh? Shtiga ka si quhen unë. Ne jep. Kë? Nuk e njeh. Nuk e marr fotot saj dhe i ka hapur TikTok fake. Po un kam foton tuaj duke folur me ta. Absolutisht më ma të gjanë jam rradh po, apo kush i ka bota gjanë dhe kanë çu fotot e mia. Edhe live, edhe duke folur në WhatsApp. Absolutisht. Po pse ma shtron? Pse gënjen? Po gënjen më vëlla. Pse gënjen? Po gënjen më vëlla, s'kam ashtu njëri. Kës ke mashtruar? Ashtu njëri. Ku e gjen të drejtën që merr foto dhe bën shantazh? Si di që familjare është në një djali. Unë se një farje kështë. Ju keni folu me bashkëshortin e saj dhe dini shumë mirë për këtë kanë fjallën. Ndaj të lutem, thuaj të vërtetën dhe kërkoj u fali atyre vajzave se ju ke shkatruar jetën. Ore, nuk kam bezdis njëri jo. Mu më bezdis, unë kam marrë fotët e mija dhe mi kem... Po, se e ke bezdisur? Po,
Se kishe të frikë dhe kërkonit pa tjetër që të ishte foto e kartë identitetit për ta vërtetuar sepse thoshi që kemi frikë nga vajza në leshë unë i kam bërkeq. Qëpa ndjen, ndjen kënajsime këto veprima? O, nuk kam bezdis njëri më ba. Ndjen kënajsime këto veprima? Po mu kam marrë fotet e mija dhe mi kem postuar në si më nënkuhar. Kus i ka postuar? Mi kem nënkuhar njerëzit. Kus njerëz? Se s'keni bërë denoncim? Dhe në kam po denoncim. Beli se kam telefonin kje krimi ekonomikon se... Po ju theksoj dhe njerë, nëse keni nevoj të kurojni, do ju ndimojmë dhe ne. Më pas dhe shkojmë në polici. Ne jemi të krizë do të bëjmë. Ishe si, të në dokë. Je i bindur tani? Po është përket nëse i kemi me fakte të gjitha, fotot tuaja, bisedat, numër telefoni, kë keni marrë edhe kujt përket numrit të cilin nuk keni marrë edhe telefonatën. I kemi të gjitha. Kërko të paktën falja. Po mund të falë nëse kam bezdis njëri. Të paktën nuk i kërkon falja. Po i kërkoj falje nëse kam bezdis njëri me vëlla. Ne do shkojmë së bashku me personin të depozitojmë të gjitha provat, por edhe denoncuesja do shkojë të bëjë kallëzimin në polici. Dojna, dhe ju që po në ligjë nga shpia. Që ka ndodhur? Në të njëtin shtet që organizon samitin e Berlinit, dullin dhe skandale të tjera që nuk u amerë mëndja asnjërit për e pjesë marzve të samitin e Berlinit. Ndërto pa dyshim është edhe maskarada e spitali psikiatrik të Vlorës, që sot mbush plot 6 seri këtu tek Piranjat. Ne kemi 2 muaj që i denoncojmë këto skandale dhe kësa radhe edhe me fakte të reja. Dhe pyetja ime është, a ka ndonjë institucion o që i bëhet vonë për këto skandale që po ndodhin? Tani, kjo është pyetje retorike, apo do përgjigje nga unë? Prap, me shkrim 10 ditë? 10 ditë më shumë se 10 ditë, po. Dy muaj më parë nisëm serinë e denoncimeve për situatën katastrofike të Spitalit Psikiatrik të Vlorës. Ja toaletës, ja të fikon. Në të bushe tasi me copa bukemi dhe në tukë askemi. Shëndarë. Kjo situatë vijonte prej vitesh në një institucion shtetëror për të cilin askush nuk fliste dhe madje për ironi e promovonin si histori suksesi. Tashmë jemi në fazën ku dhe 50 të tjerë punonjë social dhe psikolog do t'i shtohen strukturave tona të kujdesit personë, duke i dhënë kështu mundësi 120 pacientëve të cilët vuajnë nga sëmundjet e shëndetit mendor të mund të akomodohen në këto struktura që nuk përngjajnë me një spital tipik, por me struktura familjare të cilat të mundet që të krijojmë të gjithë aspektet, jo vetëm të trajtimit klinik, por edhe të aspektet e shërbimit social, rekreativ, gjithashtu nëpërmjet terapive që na ofrojmë ergoterapi. Si të mos mjafton të ky abuzim shtetëror, pacientët përballeshin edhe me dhunën fizike që ushtronin kujdestarën ndaj tyre. Mëndje të kronikët të kishë këshu se dhe dhe i pira, caret me një e provokojt edhe për gjitha të nësishë. Dhe rëtë shpërsojnë impulsiviteti, agresiviteti. Mas, i shumë në keshë i pacient, po e kjo është nga koka në shtelë, ma në gjithë të trupin, ta në kam vetë frikë të futë në repat. Pasi denoncuam një pas një skandalet në këtë institucion, pritshmërit ishin të mëdha për një reagim të mundshëm nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë. Por fatkeqësisht, sot e kësaj dite, askush nuk ka ndërhyrë për t'i dhënë fund abuzimit me 91 të sëmurët e këtij spitali. Edhe ish-ministri Augerta Manastirliu, duke se nuk ishte asgjë për të na thënë mbi këtë skandal. Nuk keni asnjë përgjigje për gjendjen e tyre, se ju në muajin qershor keni qenë vetë personalisht, nuk e keni parë gjendjen e tyre? Ndërkohë, para pak ditësh, ne hymë sërish brenda ambienteve të tmerrshme ku ngrysin ditët këta persona, ndaj të cilve po vijon të abuzohet sistematikisht. Pamjet janë të njëjta me ato të dy muajve më përpara: myk dhe lagështi, suva të rëna, dy ere dritare të shkatruara, të cilat askush nuk merr mundimin që t'i riparojë.
A mund të lihen më në këtë situatë 91 persona, të cilët të pavetdijshëm për çfarë ndodh përreth, po në përkëmben në formën më të shëmtuar. Erdhi ai momenti që unë dyshoj me thënë të drejtën që këto mesazhet në rrjetet sociale na i sjellin njerëzit. Unë besoj që janë çunat e montazhit që këtë punë bën çdo javë. Seriozisht e ke konfirmuar? Po, nuk ka shanse. Po, më tallen me ne këtë punë bën. Po, jo, më ndojnë se Adi montazhi ta them unë, ja. Është ai që i fshin. Nuk shton. Nuk që na fshin dhe ne. Po, na fshin. Send prap. Ora janë të gjitha origjinale. Ja, ti lexojmë çka kanë sjellë këtë javë. Mesazh i parë. Dandana. Ore, prap një pyetje. Pse shkruani të gjithë kodin e kartës ose kodin e bankës ose kodin e QNX-s mbrapa? Po se do jetë kështu mosht. Ka lindur vitin 76 dhe datën 23. Po, ose ka lindur 76 dhe në 23 vjeç. Po ti do kjo. Na shkrit fare. Vet flisni, vet qeshni. Humor leshi. Tashi dandana. Ka shku dhe shtrejnë të kilja leshe. Po pra, dandana më sa fit, po ke pati një dele, se delet janë gjithë leshe. Ke pati një dele të qesh? E pra. Mjeka. Kale, ke mesajë i dytë. Mesajë i dytë vjen nga Patricia Cikaleze, 72-29. 72 që që ka dhe kjo, po është 29 vjeqë. Po qa ju duhet ju me shtëpijat e barit, zoti e merr vesh. Tani nga këto mesazhe Flora un kuptoj që gjithë dashkan me pasi shtëpi bari ose me punu, vetëm ne dy spaskan me shtëpi bari. Gjithë dashkan, gjithë paskan. Vetëm ne dy mbjellim majdanoz aty ke balkoni. Edhe kpusim një gjethën edhe qa lumëtorie. Por një gjë më bëmë shtypi nga Patricia... Cikaleze. Cikaleze. Bravo të qofë se ke mësu Shqipën shumë mirë, Patricia. Po, italianin që ka mësu ka shumë mirë, bravo. Po, e ka edhe me kështu me slang. Bravo, me apostrofe, me gjitha. Kalim ke mesajë tjetër. Florian Mehmetaj, 14, kërë që ka i vjetër. 14 vjetë, kërë që 14 vjetë, fëndi e 3 vjetë. Po, kalim 2014. Ore, mos e vini kodin e kartës gjitha, mos e molë njerëz e e përdorin, ju vjedhin. A da që im thot, emision vërtet i këndshëm, sigur që a bënë, vetëm për ca klikime. A, dhe një që tjetër kuptova, shqiptare kanë dy fiksime, shpinë, barit edhe klikimet. Po, që të blaje, të kom lën... Klikimet. Kom lën klikimet. Dhe mesajë tjetër? Ky është mesajë. Do lodhëm kur ta lexoj. John Kultaj, 61 vjeç, ndihet 43. Mirë. Mirë. Po mirë, ma. Mirë. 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 Mirë si jeti. Mirë. Ne mirë jemi. Mirë. Ti mirë? Mirë, mirë. Mirë. E, mirë, mirë. Mirë, mirë. Mirë, a? Mirë. A kemi ma? Po kemi, a kemi. O, gërë larti. TikTok, raqke. TikTok. Kam përshtypjen se lidhet pikërisht me materialin e publikuar gjatë javës kaluar tek Piranjat me kryetarin e bashkisë së Korçës. Po duket se ka pas për quhet TikTok ai i orës. TikTok, TikTok në krahërorin tim. Sot është bër TikTok, TikTok. Ora pa kufi. A pasi më akoma? A pas kemi po. Denis Arapi. Për të bërë mesazhin im publik, duhet ju shaj. Po ju jeni të mrekullueshëm. Nuk ju shaj dot. Do mendoj një strategji. Strategji. Faleminderit Denis, kjo tregon që ne i lexojmë mesazhet edhe kur nuk na shaj. Shikoj, ne faktikisht mirë ka Denisi. E kemi tepruar një çik me këto mesazhet që na shajnë, që lexojmë. Sa janë gjithë ata njerëz që na duan, na shkruajnë fjalë të mira. Kështu që nga zemra ju falenderojmë që i ndihni Tiranën edhe na shkruani gjatë gjithë kohës. Dhe ne do të ndryshojmë strategji, nuk do japim kohë televizive mesajëve negative dhe japim atyre pozitive. Kur në shenë e javës që vjenë, Flori e shumë i bukur, ndrinë, sa të shkonë kostumi. Ne me pistak hurdra shkëto. Misë dhe Mr. Hurdra. A, të fikët, të gjithë publikë. Javë dhe të mirë, ose dhe janë këshu si antibiotik natural. Dhe mi që jemi të hurdra, publicitet. Sa do përpishe mund prap, jepi? Kërcit me shumë, i dashun miq, i tash ka arlë momenti një prej specialitetive të zonës tonë i tu, që ne i mjellit prej tuks, o janë prëllime bio të zonës tonë të të piranjave, janë kamerat e fsheta. Aaa!
dhe do të kemi një nga të parapëlqyrat e mia në fakt, sepse atëherë ju ndiqja nga ekrani. I tash je tu. I tash jam tu. Je e zonë. Do të ndjekim kamerën e fshehtë që është bërë aktores Ana Lika për ta rikujtuar edhe për të qeshur të gjithë së bashku duart lart. A dën me ditë si marun? Po unë e kam parë. Po mund të them po dua ta di që ti të më thuash një gjë që unë e di që do ma thuash. Ma të më qënë një shkresë për lotë dhe për qitë. Si kur ta dia. Gjithësi, ndjekim kamerën e fshehtë Ana Likës. Kjo zënjush e zënë si në qark brënda një zyre në qendër të Tiranës është aktoria Ana Lika. Po po, Ana Lika. E rritur në skenë, fillimisht si balerin profesioniste e mëtej si aktore, Ana po përpiqet të shpëtoj nga një situatë as pak normale, me dyert të mbyllura. Natyra moskukçarse dhe pa komplekse, si dhe batutat spontane, e ka shoqëruar Likën në çdo dalje publike. Por kësaj here, situata duket se i ka dalë tërësisht jashtë kontrollit. 29-vjeçarja, e cila numëron disa role në filma dhe teatr, po e humb të ruan për fajt të një krize xhelozie mes një çifti të panjohurish. Dhe këtë situatë e ka krijuar miku i saj menaxher, Gjani Demika. Ai i ka siguruar Anës reklamën e një kremi trupi të një kompanie kozmetike që drejtohet nga një sipërbarës i ri me pamje vikingu që quhet Luis. Dhe pasi Gjani ka fiksuar takimin me sipërmarësit të ri dhe aktores, së bashku me këtë të fundit, nisen drejt zyrës së Luisit për të diskutuar detajet e kontratës. Është e premte 13 janar 2023 dhe pavarësisht datës dhe ditës që sikur ndjellin paksa ters, si shton dhe popullit, do me thënë, pavarësisht edhe shiu që bie, gjëndja emocionale a Anës duket mjaftë mirë. Për më tepër, që sa po ka bërë një investim tepër të rëndësishëm. Ose e thellë, Gjani se kam bërë b***tu, tërmarë, bra. Me shëndet të pas me Ana, edhe pse për qenë të sinqertë, në atë pozicion që e ullur, nuk t'i shojmë dot. Por, na shuaj një kuriozitet, ke bërë ndonjë ndërhyrje tjetër? Ato e morën vesh, po na thuaj të lutem, të gjithë masën dhjamore e çove nga pas apo e ke skulpturuar edhe në pjesët e tjera të trupit? Mosha barku, mosha ansore, mosha gungën e aksidentit të këmba, edhe i futa gjithë dhjamin të Okej, okay, super projekt zbukurimi, por a mban është pyetja? Jo mban që që kema të punë, hajde shife trupin tim si e kam, o që do vi unë të verën. Deri sa të vi vera që të mahnitemi me trupin si skulptur të Ana Likës, kemi ko. Për momenti le të fokusohemi të projekti afatshkurtër i kremit të trupit. Ta që qa është ku që po të kojmë? Ta i njovë nga një miku, ka një punë kozmetike. Nuk e di për qa bret fjallë fix fare, se da të thanë kur vitu dhe shpikurme dhe sjarojmë në... Aktores i lindin dyshimet e para për takimin me sipërmarësin, dhe për të shmangur në një situatë të pakëndshme, i kërkon miku të saj që të jetë me çdo kusht i pranishëm në takim. Mirë, për në tjeshtë prezent në atë diskutim, se ti e menageri im. Dakor. Okej. Me të bindur menagerin, Teze Ana na tregon anën e saj të butë, duke i kënduar mbesës së vetë në përmjet një videokolli. O këndu si tezi të jote, o goca mo e bukur në këtë botë. Nga familja, biseda kalon të misite prishura me disa personaje publike të cilët, me sa duket, i pas kanë zhgënyër këta dy miqë tanë. Do të këpon ngrije të ashe dhe këtë s'kuptoj do, se po të marë shëmbullin e ne të dyve. Unë ku ta gjithë të të shofë të ngritur, të të shofë mirë. E, po mirë, për nuk janë gjithë sa. Ka të drejtë Gjani, e rëndësishme është që të gjesh njeriu në dur për kra, dhe këtu Ana duket e plotësuar më së miri. Kemi një vit bashk, dhe ne kemi qenë 24-7 bashk, s'kemi bërë asnjë gjë me asnjë njeri tjetër. Ka qetësuar, se duke qenë shumë i qetë, shumë i urt, kemi lënë që s'do ta bëjmë publike. Rrie qetë, dashur Ana, rrie qetë. Asnjë nuk do ta marrë vesh jetën tënde në çift, përveç atyre që shikojnë piranjat. Po me që e cekëm këtë temë, na thuaj diçka më tepër për partnerin tënd misterios. Për shembull, ke frikë se mos tundohet nga anët e tjera kur ai është larg teje për shembull? Ta e gjëja ja me qëtë, ishte të më Gracianë, si do të
të makinit pa kujdesa. Nuk është ua qatë djali, më t'je marrë vetëm më p***. Nese, më mirë, le të përqendrohemi te takimi me biznesmenin e kozmetikës. Ja, ja ku po na prit. Si e si e rom. Si e rom. Si e rom. Si e rom. Sa borgjët pas. Mos u shqetëso për borgjët, Ana. Me propozimin që do të ofrohet pas pak, do t'i shlyesh të gjitha detyrimet. Komplimentet e mia në radhë të parë. Po, shumë faleminderit. Të lutem vetëm mos mbesh shumë komplimenta se filloj skuqje me momentet frymë. Yes. Por duket se Luizi është më gjepsur dhe nuk ka ndërmend të ndalet me komentet e tij vlerësuese. Me komplimenta. Mund të drejtohemi me ti. Tani që akulli u thye, dy të sapo njohurit nisin të flasin për arsyen kryesore të takimit, pra për projektin që i ka bërë së bashku. Jam drejtues i një brandi për produkte kozmetike. Kemi një body lotion të cilin kemi nduar që ti të jesh imazhi. Ky është produkt që po e nxjerrni juve. So. Mungesa e produktit final që do të reklamoj aktorja s'përbën problem për biznesmenin e ri, i cili del nga situata, duke e joshur atë me emrin që ka zgjedhur. Produkti ka emrin Ana. Ana, ua, ta mora, shef, që si e mbeti botë. Tani, edhe aq rastësi jo, por ti do t'a zbulosh pak më vonë e dashur Ana. Po mendoj që e kam bërë unë, do të nga të duaj në pëllës. Për mua është absolutisht shumë nderë që t'ka shkuar më ndjë të kemri im, në mos bëj tash që ua gjithë mendojnë për mua. Tani që të pëlqeu emri dhe forma, shpresojmë të mbetesh e kënaqur edhe me përmbajtjen e produktit. Shpresojmë të të pëlqej shalqiri. Vdes për shalqirin. Kjo, ky i yni nuk është shalqi vendi o xhan, por të sigurojmë se zemrën e ka të kuqe të ndezur, ashtu si seriali që i dha suksesin aktores son. Është ndër fruta që është dhe ho. Pa, si seriali ho. Pa. Pas detajeve mbi zemrën e kuqe të shalqirit, biznesmeni bën të ditur se shifrat nuk janë as pak problem për të. Për pjesën e pagesës, pa marrë kësh një çek i bardh. Mi që kemi këtu se në radoni kështë si vetë vetë, mos a vini me... Në priori, absolutisht jam dakord. Tani është moment i Anës që t'i kthejnë nderin biznesmenit. Në qëfë se unë marrë këto vendim që t'jem imazhi kësaj gjë është ekskluzivitet, sepse unë nuk mund të ta reklamoj dot atë gjë. Unë vetë nuk e përdor, këto i përdor për zot. Unë nuk kam nevojë fare për ujë, se unë lahem me qumësh si Kleopatra. Të besojmë Ana, të besojmë, sidomos Luisi, që gradualisht po përpiqet të ndërtojë një tjetër raport me ty. Unë kam qenë një ndjesë rregull të serialit hot. Roli që kishte Lori, çfarë lloj aventure, vajza çapkëne. Duke parë interesimin e Luisit, vajza e unë çapkëne nisë të tregon një episod nga prapaskenat e serialit. Ta mendoj që për shumë pak unë nuk dhe isha të kaj serial. Regizori, nuk më kërkoj që të puthesha me gjithë aktorët e mund që nuk pranova, se nësemi në Hollywood, të s'pon pagon në kaj shumë sa unë të bëj këtë lojgjeja. Ana, o Ana, kur nuk të kanë paguar sa duhet për serialin, pre që të paguaj kjo tipi që ditëshëm, i kontaktuar nga ne për të të mashtruar për më tepër me çek të bardhë? Që doja të fitoja lekun qyll e gjitha vetën duke punuar. Nese, nuk do të aprishi me ofurin e bisedës me fansin të në të zjartë. Fundja, lekët ikin e vinë, e rëndësishme është që emri të të mbetet pas. Të falenderoj shumë që e ke parë serialit, shpresoj që të kemë tregu faktën që nuk e kam emri në asë për tezëve dhe asë. Pas i përmendi tezet e saj të famshme, Inis dhe Ingrid Gjoni, Ana Li ka ndalet e peripecit që ka kaluar në karirën e saj, për të arritur aty ku është sot. Kisha o dashamirës të tezeve të mija që më shikonin që kjo s'do bëhet kur do ci tezet, o kisha urrejtës që më shtypnin sepse isha në besa atyre, kam heqë edhe unë i qikë dërisa të vijë aty. Eh, fama ka koston e vetë dashur Ana. E rëndësishme është që ke mbetur një vajzë modeste edhe tani që ke bërë format e reja. Ne munduar që mos dalë kurë si kjo goca e bukur, jam aktore në rraftë parë. Pas e gjërat e tjera, vinë më mbra pasë në operacion, kemi e të pas këti sjarimi, Ana i rikthehet bisedës serioze, por Luisi ka qëllimet e tjera në fakt. Si e ke menduar që të tjeti ma zhim për brendin? Kjo është takimi parë, pa. Se e kemi e takimet tjerë. Si për marë si ynë, është i paduruar që në takimin e parë, a i kërkon të di me detaje jetën e aktores.
dhe Janis me emrin e saj. Keke Anais. Anais. Po e kam me dyna. Shnege, shkurtuar. Ishte shumë i gjatë që të më thrisnin për më bërtiste mamaja ime. Dhe pasaj duke pasë që kisha dhe mbi emrin shumë të shkurtër, ka thirë të rjetën ti në Analika, edhe kur si isha askushi. Pas historisë familjare të shkurtimit të emrit Anais, është Luisi që ka diçka për t'i treguar. Është një sekret familjar. Gjithë femrat e mia të rëndësishme në jetën time kanë pasur emrin Oa. Po po Ana, mos u çudit. Ja ti numërojmë pak. Maja ka pas Anastasia, e dashura Ana. Ua. Me dy në dhe ajo, motra Anabel edhe Matse Anushka. Po po do ta bëjmë. Pasi kalon hutimin e parë me anat e biznesmenit, 29 vjeçaria përfiton nga rasti dhe i ngul një thumb këtij fundit. Ti do e ndrosh emrin ta vësh Kudunani? Luan. Nuk është ide e keqe në fakt, por Luan quhet një tjetër Luiz, ai që marrosi dynjan në BBV ose Big Brother VIP, siç i thon domethën. Dy Luiz Luan nuk ka Big Brother në botë që i përballon, por nëse le të merremi me anën e Luizit më mirë. Po ku e gjetë të dashurën me emër Lala? E gjeti apo e gjetën? Kjo është një temë shumë e diskutueshme në fakt. Le të themi se ashtu ishte skenari dhe ti si aktore na kupton shumë më mirë. Shifemi pas punë, pra. Ndërkohë Gjani përfiton dhe nxit bisedën te ngjashmëria fizike mes dy anave. Mos ka dashur ajo te ngjashmëri me anën. Jo, jo. Okej, okay. Po se kronika e origjinës. Jo, un jam bjond. Angjëlli im bjond. Po, po, angjëlli bjond ka uri. Për ta shmangur një herë mirë krahasimin me anën tjetër, bjondina jon kthehet pas te kujtimet e familjes së saj. Unë e vogël, s'kam pasur as vetulla, as qerpik dhe as në lloj gjeje tjetër. Kam im çantë, shkëta si ishte vetëm 16 vjeçë kur më bëri mua, edhe i thoshin mamit tim, "A ti je bukra dhe u 2 metra, ku e nxori këtë si më çik bardh?" Por Gjanit duket se nuk i pëlqen kjo batut që mund të nxjerrë keq përballë klientit milioner. Prandaj preferon ta drejtoj bisedën te e tashmja, edhe pse me pjesë të errta. Sara ka gjithë mirë, ka shkëndosin, ka zgjuarsin, ka oratorin, ka komunikimin. Po që kanë ata merret e vetë. E cila na qen ka ana e erë të anës? Pa ta dëgjoj mirë. Unë më ngjesh shikoj që më bëhet diçka e keqe. Gjithë ajo mirësia më kthem shumë e keqe kur më zhgënjejnë njerëzit. Kjo është ana ime më e errët. Por Luisi është interesuar vetëm për anët e saj të mira dhe për këtë arsye fillon e tregon një histori të pazakont. Ai që ke sa e kohës ku ti shfaqeshën televizion ato skeçet. Edhe e dashura ime, Ana ime, ishte shumë e fiksuar. Në moment që priste pak dorën, ose kishte një dhimbje kënde... Kam një dhimbje këto të anë e tjaftë. Nuk e di se çfarë kam hequr, o po bo urgjë në spital. O po bo ambulancën. Shikoni një video të tua. Dhe, ja përja si ti frazë e këshu që nuk desti jo se ke analikën sot për sot. Thuaj mami tim, papit familjes që i kam dashur gjithmonë, thuaj që dashur i tim që e ndoja nuk doja që të përfundon të këshu. E lumtur që skeqet hipokondriake pas kanë pasur efekte terapeutike të adashja e saj, Ana shpre dëshirën për të atakuar këtë të fundit. Ua që qefi që kanë parë në qipë, gjëja që më lukturon më tepër është që më duan dhe themët. Mere me vetë më të arvoj për njofi. Më mirë, jo Ana, pastaj mos na thuaj që nuk të paralemëruam. Disa gjëra në jetë ndodhin, sepse ne duam që të ndodhin. Kështu si në rastin tënd që po e kërkon vetë. Këto periudhë jam në një pauzë, sepse po presim të fillojmë në xhirimet e serialit. Ose ka ndonjëherë agjent të lirë të dalim pimë në gotë ose kështu. Po, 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 pa tjetër. Se drit më një fare që unë kishë kuptoj të gjëra. Ndoshta ti se kupton, por për Luisin se vëm do dorë në zjarë. Ja dhe gjohet dhe vetë historinë e ti të trathis. Kam qenë dikur me njëra në makin, edhe kapi matë, ka thvjerë gjama për makinës. Ti po e trathoja? E një moment. Në ai momenti pra, që ka pas ta e shkreta. Pak pas ka bo me thënë drejtë. Duket se tradhëtia e Luisit ka kthyer të shkuarën tek Ana, e cila nisë tregon skenat e saj të xhelozisë dhe përndjekjet që u ka bër ishave. Policët më thoshin të lutem mos e ruaj më, shko në shtëpi se kemi frikë se do na bësh një sken krimi këtu. Dilja me makinën që era dhe me parukë që ta gjumoja. Po ti madh moj, ç'a do ti bëj unë aty? Makinat e të dashurve të mi kanë qenë të thyera. Në vite, do të ndjoj një makinë, janë disa.
Imaginoni tani një varez makinash të ishëve të analikës. Në ato momente të rësojnë sy dhe ti nuk shet më asnjë gjë. Dhe pasi e mbledh veten nga ky moment reflektimi, Ana nis t'i flas Luisit, si një shoqe e mirë, por përgjigje e ti e çarmatos. Të mundohesh që traftin ta heqësh një çik. Jo. Por aktoria nuk dorëzohet dhe vion me këshillat e saj, me qëllimin e vetëm ruajtjen e jetës në çift të personit që ajo sapo ka njohur. Sa ke marrë tjetrën për grua 8 vjeç? Ka dhënë te kjo marrëdhënie? Ana nuk dorëzohet dhe bën përpjekjen e radhës për t'i dhënë vlera personit që ka përballë, duke përdorur të gjitha metodat më bashkohore të psikologjisë. Sa vjeç është? 27 vjeç. Edhe unë deri se 7 vjeç me të drejtën shumë xheloze kam qenë. Por fillon rritesh, të bie pak xhelozia. Nuk po e gjej dosurimin. Mbase duhet ta bësh më prezente në të gjitha pjesët e jetës tënde. E ndërsa Ana pret që sipërmarrësi ynë të filloj të arsyetoj dhe të pranoj gabimet e ti, ky i fundit fillon e numëron të mirat materiale që i ka plotësuar të dashurës. Nuk kam një gjë pa plotësuar, apo? S'ke bërë asgjë, sepse ti e do dhe rrimë atë njëri. Unë e duaj shumë, sa që një moment presë dhe të vjetje, në kuptoj. Jo, në fakt, nuk të kupton, as ne madje. Që të ka kisha në fund për gjithme, do i ka në shpi me gjimtuar. Marrë dhe shqie dhe ti të kompanija. Kërë e nga s'me në kërë qatë kërë ndonë me i kapi i kërë. Êshtë në qëtë? Qëtë doze në smunë. Shenja, të kuptoj. Shenjat e gërvishtjeve në duart e Luisit vënë në alarm Gjanin, i cili hiqet si i shqetësuar për shoqen e tij. Si treguar që po bëjmë bashkëpunimin para, po të nxjerrim një problem tjetër. Ajo më shpreu që ishte dakord, më kuptoi, kam lidhje. Në moment shumë të keq. Ai shumë i ka kaluar limitet. Në fakt, ai që po i kalon të gjitha limitet e fantazisë është ky biznesmen i çuditshëm, i cili i hap zemrën më shumë se duhet dy të panjohurve përballë tij. Ka mbetë marrëdhënie shoqërore, jam munduar që t'i njoh edhe gratë të dashurat, që të kuptojnë që me mua i kanë burrat të sigurt. A thua? E ndodhur përpara këtij provokimi të papritur, ish balerina profesioniste bën piruetën në drejtim të kundërt me biznesmenin. Por Luisi është i vendosur të shkojë deri në fund propozimit të tij të pacip. Ta konsumoni një gotë sushi, nuk e di çfarë ke dëshirë ti. Ana, si një aktore profesioniste, i dredhon ftesës së pahishme, duke propozuar që të dalin së bashku me anën tjetër. Do e gjej një kohë që neve të takohen, por që do ishte shumë mirë që partnerja ta dinte këtë gjë. Ti thuash që nesër ajo mund të jetë shoqja ime. Të nesërmen, asne nuk e parashikojmë dot. Por ti jesh e sigurt që sot nuk e bën dot shoqe. Ana, mos u shqetësosh, kamerë e fshehtë. Gjani do të fikë atë kamerë. Ana, shkamerë e fshehtë nga misioni Piranjat, qetësohu. Ua, nuk kishte ndodhur kurrë kjo gjë. Po më dridhe trupi. Tjo vitur faleminderit. Të duam te Piranjat. Po do vizë çfarë do bëj? Nëse halal rrogën që merrni. Kaq kisha. Nuk e di, Ana Lika është nga vajzat më pozitive të ekranëve shqiptare. Po, edhe pse bëri testin prap do në pozitive. Po, mirë që ishte një periudhë që nuk kishe guxim të thoje pozitiv. Po, ishte vetëm një periudhë në historinë e njerëzimit që ti ishte pozitiv, ishe negativ, dhe ti ishe negativ, ishe pozitiv. Qartë. Kemi mbritur në fund. Jo, nuk e pranoj. Mos më ka ardhur asnjë shkresë me shkrim që ka fundi. Më erdhi mua një shkresë për të dy. Për të dy, po se harxhohet letër, tani çfarë do? Dashkë edhe ti letër. Jo, më duhet 10 ditë ta lexoj tash, se shush procedurë. Merre që nga sot, maksimumi t'japim vetëm një javë, sepse premten tjetër rikthehemi me Piranjat. Dhe kujdes, se Piranjat kapshojnë. Just a tip.
Skemi fonde, skemi fonde, skemi rezi, skemi rezi, rezi, skemi spektivi, se kante që pande si një pende, kjeri që pande si një pende, kjeri që pande si një pende, kjeri që pande si një pende, maru pateri, brena mikrofoni, mikrofoni, rezi, tu prake sala, tu ke sala, se, po, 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 po,